Insektet janë grupi më i madh në mbretërinë e kofshëve. Shkencëtarët vlerësojnë se ka mbi 1 milion lloje insektesh në planetin tonë. Insektet janë thuajse kudo dhe janë thuajse kofshët më të zakonshme në planetin tonë. Më shumë se 1.5 milion specie insektesh janë numëruar deri tani. Ky është trefishi i numrit të gjitha kofshëve tjera të numëruara, shumica prej tyre akoma nuk janë zbuluar. Mund të gjejmë insekte pothuajse në çdo habitat të mundshëm. Madhësia, forma, ngjyra janë aq të ndryshme saqë e bëjnë studimin e tyre aq më xhepës. Insektet ushqejnë me një grup ushqimesh në dukje të pafund, dhe kjo quhet ekuilibri i natyrës sepse janë dekompozues shumë i rëndësishëm primar apo sekundar. Pa insektet, për të ndihmuar në thyrjen dhe asgjësimin e mbeturinave, kofshët e ngordhëra do të grumbulloheshin në mjedisin tonë dhe do të ishte vërtet e shregullt jeta në planet. Insektet janë burim i vetëm i ushqimeve për shumë zvaranik, amfib dhe gjitarë. Shumë shpend të ndryshëm ushqen me insekte, por edhe të vegjet e tyre i ushqen me insekte dhe ashtu të rriten shpejt dhe të bën gati për të fluturuar. Ushqyesit tipik të insekteve në mesin e zogjve përfshin qukapikët, harabelet, dallëndyshët, trishtilët, qyqët, por nga njëherë edhe disa lloje të graviçarve. Insektet luajnë rol të rëndësishëm për botën binore dhe shtazore, e cila është thelbësore për çlirimin e lëndëve ushqyese që më vonë përdoren për rritjen e binëve. Sipas National Geographic, ka rreth 1.4 miliard insekte në të gjithë planetin.
Marimangat janë grabiqar serioz, kështu që qiftëzimi mund të jetë fatal, sidomos për meshkujt. Kjo është marimanga ujk, dhe kjo marimang, sa po të lindë të vegjdit e saj, ato ngjiten në shpindën e saj dhe do qëndrojnë aty derisa të zhvillohen plotësisht. Aty do qëndrojnë duke jetuar nga të verdhat e vezëve, dhe ato shkojnë kudo me të, për fshirë dhe gjuetin, derisa të kthehet ajo prapë në maj vendin ku e kishte. Milingonat kanë një rjet të rrugëve speciale duke ju mundësuar ashtu të udhtojnë jashtë dhe brenda foles. Dhe ato mund të udhtojnë brenda dhe jashtë foles përmes qarjeve të ndryshme. Ato ushqen me sheqerna të ndryshme e proteina të cilat i gjejnë lehtë në objekte tona. Ato jetojnë në koloni, të gjithë jetojnë së bashku dhe kryjnë punë të përbashkëta. Kolonia përbëhet nga mbretresha dhe punëtorët, dhe vetëm milingonat punëtore mund të dalin nga foleja për të mbledhur materiale ushqimore, po ashtu edhe për të ushqyer. Jeshtë të tukët një pështyrë apo një shkumët. Mi po nëse e merë e hullumëton brenda, aty është duke u zhvilluar një insekt. Ja, pra. Ose tjetra këtu. Edhe këtë një. Donë se pra duke si thjesht një shkumë apo një pështyrë dikujt. Kjo është thjesht mënyra e shumimit. Ky duhet të jetë ai kartaleci i gjelbërt. Kosova ka një problem shumë serioz me ndezjen e pyjeve, por edhe tokat bujqësore. Me mira insekte i shohim të djegura për së gjalli gjatë zjarëve që i shohim gjatë kohërave të nxehta. Informacionet që i marrim nga zjarfiksit në Kosovë, të cilat na thonë se tmerrohen kur dëgjojnë klithma trishtuese të insekteve të cilat djegen për së gjalli në për pjesë të ndryshme të vendit tonë. Nëse ndodh kjo, atëherë do prishim ekuilibrin e jetës në planetin tonë.
Bletat janë një lloj i rëndësishëm i insekteve. Ushqehen me nektarin dhe pjalmin e luleve dhe deri në 3 javë dalin jashtë në kërkim të ushqimit, por ushqehen me nektarin dhe pjalmin e luleve deri në 3 javë nuk dalin jashtë në kërkim të ushqimit, por merren me ndërtimin e hojeve, kujdesen për zgjojnë dhe ndërtimin e tij. Kujdesen për zgjojnë dhe e ruajnë atë.